Ti më nxenë, po në të ftofi. Edhe i thojnë, i thë që ke në një stuh, tha po kallaj veç dy germa. Po që ato dyja, ato dyja ku si be? Përshëndetje. Ju jeni? Musliu Llabjani nga Ferizaj. Musli Llabjani. Po. Uh, basa Musli qysh je tu kalu në Ferizaj. Mirë, mirë jam tu kalu. Seriozisht. Mirë. Une, nashti mu më ke pa, unë i kam pyetje shumë interesante. Unë të kum pa, të kum të përcjelli, edhe je shumë interesant, je shumë nashti me qesh, nashti na jep një farë. A keni naj vrejtje? Jo vrejtje, veç fjalë të mira. Për ime, naj kritik, naj sen... Ja, e meriton fjalë të mira, e meriton që nuk përdor fjalë banale, banalitet, fjalë pa lidhje, nashti me qesh me... Jo, vëlla, për me kesh unë e knaqna, unë ma shumë keshi për veti. Për veti për të nashti në neve. Uh, unë e kam sot një pyetje shumë të thjeshtë. Unë e di që ti e di qëtë pyetje. Që i ka thonë frigoriferi dhomës? Dhomë ki. Po. Frigorifer ki, besoj po. Mama ki dy i kjeni. Po. Se shpia tash për ka ka dy ka tre frigorifera. Që i ka thonë? Allah në mendoj që i ka thonë ti më nxenë, po në të ftofi. Bravo! Ba, ku e dite? Po do më nxehet frigoriferi ftof. E, dimrit, shka i ka thonë? E verës, shka i ka thonë dhomës? Kush, frigoriferi? Po, tash të kundërtën. Po verës i ka thonën... A pe do në të ftofi ti ka kërë nxehtë, e nxehtë në anë. Frigoriferi qatë punë e ka me ftof. Bravo! Ajde po, ajde po që janë pyetjet e mia të lehta. Po qëre pak të lehta janë, pak me mendu, pak me logjik. E vërtet. A ka ndodhë najherë naj pyetje temën më ma pa me nguti edhe me thonë ku, ku, kush në fije së një bje, kur e ka një përgjigjen me thonë sa e lehtë ka ka kanë. Po, njëni e kish pas emnin Is. Po. Edhe i thojnë, i thë që ke emnin Is, tu, tha po kallaj veç dy germa. Po që ato dyja, që ato dyja ku si be? E njani e kish ble një friz. Edhe thot, shka ke ble tha friz? Ku, ku thot sa letri? Ai të po sa let kë ka konë, edhe që kjo me isë kë ka konë e mirë. Veç isë, dy shkronja. A dhe dhe na një, se na po na, na knaqmi, ai të po sa let o. Që ki naj pytje naj sen, më edhe unë më isha me qëllos, për i shpun. Vallaj, kam dhe dhe pytje, po s'e di. Hajte, hajte, menoj mirë, se unë e di që kur më keni ti mua të po. Bë këtë pytje, më ke thonë që ishallah e takoj qëtë njeri se t'ja bëj edhe unë do pytje. Ja dëshirë kum pas shumë më taku, edhe me pas ditë që takoj, isha dalë herët, kisha prit. Se ti do pytje shumë interesante, shumë do... Vallaj. A e di, a e di atë forën me traktor? Qysh? Atë forën me traktor, a e din? Ja. Jo se e kanë për gëlic. A ke mirë? Mirë po. Rujt zoti e ishallah një mirë për ty. Ishallah shihmi prap. O ishallah, kur dush ishallah për zot. Për ditë dëmë të bëhmë do pyetje sikur të që punaj bëneve dhe nëmë të bëhmë. Ani vallahi, knaqna, unë knaqna. Nesër. Çfarë qëtë kohë? A fet qëtë kohë. E ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjonat e mira i sjellim me qëta. Vish mos harro. Ban jav njerëzit qëta. A e di pyetjen me traktor? A thot jo. Thot, po jo se e kam për galic. E njënin e kishin pas pyet, cila copë e mishit të më e mirë e pulës. Ha? Tha krahi. E pse ka thënë krahi? Se që ata e kish pas hangër. E të s'ka hangër, ka thonë nuk e ka di. Hajde pa që e dita. Njanin e kishin pas pyet kështu. Shka ka shota që s'ka pula? Shka i kish pas thonë ai? Ha? Kaqërit. Jo, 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 e pjekt pula shota, në tavolin. Ah, pjekt. E ti shka i kish pas thonë, ka mish ma shumë. zemra. Mirë të është. E, mirë po, ja ju të dashur me që rrini me neve, sepse gjonat e mira i sjellim me qëna.